Afati për të bërë i vlerësimin e pasurisë së paluajtshme përfundon në 28 shkurt të këtij viti. Për çdo pronë që kryhet rivlerësimi, në momentin e regjistrimit të vlerës së saj në zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme, do të paguhet tatimi mbi diferencën që është 2% për individët dhe 3% për bizneset. Presidentja e dhomës kombëtare të notërisë, Mimoza Sadushi, shprehet se interesi për këtë proces ka qenë i lartë dhe shumë prona kanë pasur vlera shumë të larta krahasuar me çmimet që janë bler. Ka patur shumë interes, kanë nga ata qytetarë që bëjnë rivlerësimin për ta çuar pasurinë në vlerën që ka përcaktuar shteti sipas çmimeve të referencës. Në rastin kur ai do ta çojë vlerën më lart se sa çmimet e referencës, sepse realisht pasuria e tij ka një vlerë më të madhe, atëherë ai drejtohet vlerësuesve. Sipas Sadushit, rivlerësimi kërkohet më tepër për apartamente të blerë më lirë dikur, por sot vlera e tyre është shumë e lartë. Dyqanet si edhe trojet. Ata bëjnë verifikimin në vend të pasurisë. Më shumë mendoj që janë apartamentet ato që rivlerësohen, por nuk meten pas edhe këto njësit, dyqanet apo trojet, dhe qytetari gjithmonë do të paguaj 2% të diferencës të asaj që e ka blerë me atë vlerë që i shkon sot. Por nëse ky interes do të jetë i lartë, do duhet që afati kësaj fushate për procesin e rivlerësimit të shtyhet për të shkurtit. Sepse ajo do të shikohet se si do të jetë trendi në fund të muajit shkurt, pra nëse do të ketë ende kërkesa dhe është qeveria ajo që e vendos nëse do të ketë shtyrje apo jo, unë nuk mund të them, megjithse mendoj që gjithë kjo kohë pothuajse ka qenë mjaftueshme për të bërë vlerësimi, megjithatë do të shikohet fundi i muajit shkurt. Kjo fushatë për rivlerësimin e pasurisë u njohë si një lloj amnistie për të shmangur vlerat fiktive të pronave të ndryshme dhe rigjellërimi në ofertave në treg. Por notërët rekomandojnë se vlerësimi i pasurive të paluajtshme të duhet të bëhet për çdo pronë për parashitjes së saj.